për shëndet e fmi, po të aktojmi të lëndë dhe matematik, dytë, te në vazhdim, rotulimet dhe këndet e drejta, kur u dhe tojmë? Për para kemi një rreth. Rrethi është të ndarë në 4 pjesë të barabarta. Do të thotë, kujtoni pak të dhe fëmi, nëse një rreth ose një figurë E ndajme në pjesë të barabarta, kemi kryuar thuesa. Në këtë rast, shohim vetëm pjesën A, 0, B. Qëfar pjesë të rejti përfajson kjo? Që rejku saj? Mirë, fëmi është ndarë në katër pjesë të barabarta nga dy drejtë za pingule me njëra tjetërën. Kujtojmë pakëndet, drejtë zatë pingule, qëfar këndet në formojnë? këndet të drejta, atëre këtu kemi të kryuara 4 këndet të drejta. Do bazojmë i të këto këndet për të vazhduar me rotullimet. Me ndoni, pikën na fëmi, e rotullojmë dhe e sjelim të këpik për. Pra do t'i bëjmë një rotullim kësaj drejtëza. Në qëfar kënde kemi rotulluar? Ju thash, janë 4 këndet të drejta. Në masën ose në këndin 90 gradë. Shikojmë, rotullimi ka këtë drejtim. Si themi në këtë rastë fëmi, qëfa rotullim kemi bërë në drejtim të akrepa vetorës apo të kundërt? Në drejtim të akrepa vetorës. Pra këj rotullim ndryshe ndrysh qëhet rotullimi orar, pra në të njëtim drejtim me akrepa të orës. Një titë rotullim, të kësaj pika do të asjelim të cëja, Në të kundër të këtë rast, më ndisht një fëmij, ja drejtimi rotullimit, me sa gradë, rotullohet, pika për të erdhur të cëja, do bazojmë i të këtu, të këto 4 këndet, fëmij, 90 gradë, pra rotullimit është prej 90 gradës. Po drejtimi rotullimit, si është në këtë rast, kundër orar, sepse është në drejtim të kundër të akrepave të orës, fëmij. Shikojmë më radhë, një rotullim prej 90 gradës, ndryshe ne i quanim qerek, sepse nga përfajson qerekun e këtyre 4, katër, një të 4-ën e këtyre ndërjeve, fëmi, që një e 4-ën ndryshe shprejhet me fjallën qerek. Mirë, dy rotullim e 90 gradë, dy rotullim e 90 gradë, nga qojnë në një gjysmë, gjysmë nga katër pjesë, tre rotulli me nëndjet gradë. Êshtë kjo pa mjak të fëmi? Tre qarek. Nga katër pjesë, kemi kryer, a? 3 rotullime. Dhe katër rotullime në nëndjet gradë, do nga qonin pikërisht në pikën A, nëse marim si referenësë gjithmon pikën A fëmi, do filon të rotullimi këtu dhe do këthehej për sëri atje ku ishte, për sëri pika A. Pra, është të bërë një rotullimi Plotë, 4 rotullime njëra pas tjetërës me nga 90 gradë, në qojnë në një rotullim të plotë. I shojim apasapi me shëmbuj. Drejtimi orarë, me shëmbuj të tanifëmi, ne do kryojmë rotullime 90 gradë dhe të shojim se ku do në qojnë. Merat, kemi të shigjet, do t'i bëjmë një rotullim me 90 gradë ku do vi pozicion një shigjetës fëmi, e shohim, shigjeta në erdi në këtë pozicion. Drejtimi është drejtim orar. Pra, shigjeta, pas i bëm, kësaj shigjeta një rotullim 90 grad, mbi drejtimi në rarë, në mori këtë pozicion. Një tjetër, përsi shigjetë fëmi, Kemi këtë shigjetë rëzë edhe kësaj që gjete, do t'i bëjmë një rotullim në drejtimi në orar, por tashmë, jo një rotullim, dy nga 90 gradë. Më ndishni, fillojmë drejtimi është orar, fëmi. I pari do nga këtu, po nësë duham një, duham dy rotullimit i kryem, dhe të shikojmë që do nga marrë kjo që gjete. Edhe një rotullim të dy të 90 gradë, dhe vim në pozicionin final, pra, shigjeta, na u orientua, na erdi në këtë pozicion pas dy rotulimeve nga 90 gradë në drejtimin orar. Vashdojmë fëmi, me të tjera shëmbuj, por tani kemi drejtimin kundër orar për sëri në rotulime nga 90 gradë. Ato këndet e drejta, mos i aroni fëmi, këndi drejta ka masë 90 gradë. Do filloj me këtë figurën e zemrës, do t'i bëj tre rotullime nga 90 gradë, tre rotullime nga 90 gradë, përfajtësonte, tre qerekune, pjesës së fëmi, i shikojmë me rathë. Jemi në drejtimin këtërorarë, mos aroni, në rotullimin e pardë, do në vinte në këtë pozicion, po ne nuk duam atë. Te ki dyti, zemra do vinte në këtë pozicion për sërin nuk duham atë se duham tre rotullime të ki tret i të shojmë si do nabi forma e zemrës. Ja dhe rotullimi i tret, zemrat në erdi në këtë pozicion. Pra në këtë rast, themi se kësaj figure në formë zemre janë bërë të rratë në drejtimin kunder o rratë. Mësë drejtimet janë kunder o rar. Kemi dhe këtë pamin qeterë, Një fytyr të qeshur, që të gjithë dojtë jemi të qeshur. O, fëmi, e qeshur në asja tjetën, praktikojni, tini sa më gazmor. okej. Okay. në këtë ras, fëmi, me këtë figur, do kryejmë 4 rotullime më nga 90 gradë në drejtimin gjithmonë, kundë, ro, ra. Shikoj, rotullimi i parë do na isilte në këtë pozicion, fytyrën tonë të qeshur. Jo, ne duham 4 rotullime rotullimi i dytë fëmi dëna i silte në këtë pozicion të përmbysur. Për sërija, rotullimi i tretë në këtë pozicion dhe i katërt të i fëmi dëna i këthen të figurën tonë në pozicionin file star. Pra në këtë rast, ne kemi kryer katër rotullime nga 90 gradë dhe në fundë fundi që kemi bërë fëmi? Një rotullim të plotë të kësaj figure, figure. pra filloj këtu dhe erdi për sëri në këtë pozicja. Vashdojmë. Fëmi, për para kemi një pamje. Êshtë një ambjent banimi. Êshtë një vënd që përshtatet me të gjitha ato vëndet tona ku banojmë, me diset tona ku banojmë. Shikoni, ka rukë, gjelëbërim, dhe ka gjelëbërim mjaftu ashtu si duhet jetë, kryqëzime rrugësh, që farqojmë kryqëzime rrugësh, a i vënd ku takoj në dy rrugët të drejta formon një kryqëzim. Ja, pikërish këtu kemi një kryqëzim, fëmi, kemi semafor, trotuare, disa njërës, dhe komplet, komplet, uh, mje dise të cilat lokale, shkolla, dyqane, të cilat në vinë në shërbim në jetën tonë të përdiqme për të zhvilluar aktivitetin ton jetësor. Pra, fëmi, qëfar përdorim ne, uh, qëfar kanë ndërtuar njërzit për t'ja hajërdur në ndimëve dvetes, kur lëvizin nga një vënd, në një vënd, nga një pozicion në një tjetër, nga një qytet në një tjetër dhe këshme ratë. Ka ndërtuar rrugët. Êshtë rruga ajo që lehtëson lëvizjen e njerëzve fëmi. Uh, Kjo është një rrugë e brëndshme, brënda një qyteti, dhe po ta shikoni në përgjithsi, lëvizjet këtu janë me bicikleta. Ju rekomendoj fëmi në rrugët e shkurtra, brënda qytetit, përdo një bicikletat, sëpse janë me ekologjike. Na vinë ndi, i kryim për në tona shpet, po dhe nuk ndotim mjedisin. Këtu më poshtë kemi një automjet, një makinë të parkuar. A lëvizjet i kryim në dy mënyra, Në këmbë dhe kush në shërben për të lëvizur në këmbë të sigur të fëmi, në shërben trotuaret, ato pjesë të ngritura në anë të rrugëve, ose me mjetë të lëvizëse. Për së rritim lisa mjetë të lëvizëse, bicikletat, veturat, ose automjetet, tjetër, Keni dhe ato, s'ke bërë të tju që lëvisni në përrugët. Ato janë mjetë e lëvisë se lëvis fëmi që ju ndihmojnë për të kryer lëvizje të shkurtra brënda qytetit, brënda legjes të uaj. Mirë, vazhdojmë fëmi. Pam që kishte dhe semafor. Ka dhe tabela, ja një semafor, një semafor tjetër fëmi, semaforët në përgjithsi vendosen atje ku ka kryqëzime rrugësh po për qëfar në vinë në ndihme, për qëfar në shërbejnë këto semaforët dhe tabelat rrugore, ato në shërbejnë për të në orientuar se ku të lëvizim, në këtë drejtim dhe në këtë moment të lëvizim. I shohim pak me rathë fëmi. Do japim rastin e një vajse. Êshtë një skicë e një mjedisi banimi fëmi. Po ta shikoni, këtu janë disa palate, është një rejtherotullim. Qëfar janë rejtherotullimet? Rejtherotullimet fëmi janë uh, ato ndërtime rrugësh, ose ku kemi bashkime të rrugëve kryesore të qyteteve. Rrugët kryesore janë ato rrugët që lidhin një qytet me, tjetrin, me qytetin tjetër, rrugët nacionale që e ndryshe fëmi atje kryojnë dhe rotullimet, rreth rotullimet, rotullimet dhe vërgjësi janë në për apsirat të mëdha, në sheshe të mëdha, dhe janë ndërtuar pikërisht për të regulluar e, trafiku në automjetëve dhe të njerëzve një kosisht. Kemi dhe disa kryqëzime, ja një kryqëzim këtu, ja dhe një kryqëzim tjetër, këte i fëmi, është një vajzë, banon të këj kompleksi këtu me palate, e shikoni, është një kompleksi me palate, Këtu janë disa shpi private, këtu është një shkollë, një teatër, këtu janë markete, këtu këndë lojrash, një liqe një vogëllë artificial dhe shumë gjelëbërim. Ky është mje që të gjithë dhe të shironim të kishim këshu, me këtë shumë gjelëbërim. Po qëllimi jonë është të orientojmi në lëvizje. Si do lëvizë kjo vajzë, kura jo shko në shkollë, njëri rastë. Pra vajzë a jeton të këj kompleks ndërtimi është për të shkuar në shkollë. Qëfar drejtim do marra jo? Hajde ta ndjeki ma pasapi, lëvizje në vajzës fëmi duke përdorur fjallët që na drejtojnë në lëvizje. Filojmë, po del nga kompleksi, do kaloj të vjatë e bardha, e sigur. Qëfar drejtim ka marrë vajza? Po e cë për para, themi, po e cë për para për të dalë të vjatë e bardha, kalon vjatë e bardha dhe kalon anën tjetër të, rrugës, jash i gjejta. Në këtë moment, do një qitet lartë, sepse shkolla e saj ka këtë drejtim, në cilin kra këthehet vajza, këthehet djathtas, këthehet djathtas dhe vazhdon rrugën në trotuar. Vajza është në këmbë, po lëvis në këmbë fëmi. Ka rritur në një kryqëzim. Shkolla është nga krau i majtë, atëre në këkra do këthehet vajza, këthehet majtas, merë drejtimin, majtas, vazhdojnë rrugën drejt dhe arin të vijat e barda. Të vijat e barda do presë, a, nëse ka levizje makina shë ose jo, do kthehet përsëri sëri djathtas, sepse në kraun e sajtë të djathtë është shkolla, do e i cë për para, dhe në këtë moment ka yru te obori pra, të obori i shkollës. Pra, qëfar drejtime mori vajza dheri sariti në shkollë, qëfar drejtime ndoqi, për para do lite vijat e bardha, u këthyë djathtas, vazhdoj drejtë fëmi në një kryqëzim, ju deshtë të merte për sëri një këthes, po si ishte në kraun e majtë, u këthyë majtas, u këthyë për sëri djathtas të vijat e bardha për balë shkollës, dhe pasaj drejtë u futë të obori i shkollës. Këto ishin levizjet që bëri vajzë për të kaluar në, për, për të shkuar në shkollë. Një tjetër moment. familja e vajzës i përqenë shumë shfaqe teatrali, i përqenë shumë filmat e ndryshme dhe janë njërës që i frekuentojnë në këto mjedise. Kanë vendosur një fundjavë familjarisht të shkojnë në teatrin e qytetit. Teatri sigurisht është gogja më larë nga shpia dhe në këtë ras qëfar ju duhet të përdorin, me qëfar do dhëtojnë, jo me këmpë, jo me biciklet, por kanë marë automjetin, pra makinën e shpisë, Vashdojmë. Jemi përsërit e kërë kompletës, këtu ndo dhe të vajza fëmi. Do dalë në kra unë tjetër a? të kompleksit për të gjetë u rrugën më të shkurëtër për të të atri, shikoni ku është të atri fëmi. Atër e themi. Do lënë këtu dhe jipën në vijat e bardha, vajza me familjarët dhe morën makinën. Qëfar dretim për po mbanë makina? Drejtë themi në këtë rast. Më pasë, jemi në një kryqëzim. Qëfar duhet kemi kujdes aty? Semaforin, kur semaforit i ja për shënjë një shile për automjetet, gati në atë moment mund të lëvizin. Okej, okay, e zbatuan, i zbatuan regulat e semaforit dhe u këthyhen, në kë kraj janë këthyër këtu, Majtas. më pas, nuk do vazhdojnë drejt, ta ju duhet të bëjnë një këthes titër, janë këthyër djathas dhe pashtojnë në drejt, një rrug të drejt pa ndërprerje. Janë përsërin në një uthë kryqë, për së rido shohin shënjate semaforit, dhe do marin drejtimin majtas. Arritën në thkryqin e fundit, i cili i lidh me teatrin, edhe një kthesë tjetër djathas, dhe janë për para parkimit të teatrit. I shikoni fëmi? Në këtë rast, këto vjetë këtu të regojni që kjo është një shesh parkimi. Atërre, Me që janë me makinë, pa tjetër do kalojnë në kraun e parkimit, vazhdojnë në drejtë, në majtas dhe ujnë të parkimit teatrit. Parkojnë makinë dhe vazhdojnë me kënajtësi, ndjekin që faqen e tyre të preferuar. Pra kjo ishte rruga, kjo ishte orientimi i makinës, e familjarve të kësaj vajzës, për të shkuar në teatr. Qëfar na erdhinë ndihme fëmine këtu, orientimi si u bë, e cë për para, e cë drejt, këthe u majtas, këthe u djathas, shiko semaforin, anë të gjitha këto fjallë, ishin orientuse për të shkuar në destinacionin për katës. Ju falenderoj që ishit pjesë, por, për parës e të shkëputemi, duat ju jap një dhe Ju lutem. Nëse shikoni, është një mjedis banimi. Këtë i ka ndërtuar mëshatarët tua e fëmi me letra formati, me letra më të forta, me kartone. Shikoj një pak, nuk është i vështirë, është i thjeshtë. Ju rekomendoj, në formën loje, ndërtoni dhe ju një mjedis të tjilë, duke vendosur edhe shenjat e qarkullimit rrugor, po ta shikoj një fëmi, ka dhe semafore, ka dhe tabela, një rrugët, vijat e barda në për rrugë dhe tash dhe pastaj më pas shënoni në fletore disa drejtime, disa orientime për të kaluar nga ky mjedis tek parkimi, tek një mjedis tjetër. Çfarë rrugë do ndiqet? Pra bëni disa lëvizje të tilla. Jam e sigurt që do t'ju argëtoj shumë. Ju falenderoj fëmi që jeshit pjesë në këtë mësim. Kalofshin një ditë të mirë, miru pafshin.